E kthyer tashmë në traditë si çdo vit familja e Feridon Fezollari dhe djemtë e tij Bajram dhe Lirin Fezollari do të shpërndajnë për familjet në nevojë plot 1000 pako me ushqime, pako të cilat do të keni mundësinë t'i tërhiqni nëpërmjet këtij kuponi që shikoni në pamje. Vetëm nëpërmjet këtij kuponi ju do të keni mundësinë të tërhiqni pakon e cila përmban ushqime me të cilat do të keni mundësinë të kaloni gëzueshëm festat e fundvitit, Krishtlindjet dhe Vitin e Ri. Pakot me ushqime do të shpërndahen ditën e shtunë ora 10 pranë televizionit Sot 7. Duhet keni parasysh që gjithë se cili për jush që ka një kupon, do të ketë mundësin e tërheqjes e pakos, ndërsa personat që do të paraqiten pa kupon, nuk do të kenë mundësin për të tërhequr pako. Tashmë është e njohur në Pogadec, por edhe më gjerë, në gjithë Shqipërinë që familja Fezollari shpërndan paketa ushqimore tek familjet nevojtare në mënyrë që gjithë se cili të ketë mundësin të festojë festat e fundvitit. Pako tashmë janë bërë gati dhe shpërndarja e tyre do të nisë para ditën e të shtunës. Familja Fezollari ju uron gëzuar festat dhe mirësi në familjet tuaja.